Qyteti Gjakovës pati dhënë kontribut të pashembullt gjatë periudhës kur vendi kishte më së shumti nevojë. Vjetra djem nuk kursyen asgjë nga vetja, për të siguruar vendit lirin që e ndëruan e pritën atë gjatë. Ata lënë gjithçka për këtë kaos të shenjtë. E luftuan deri në momentet e fundit të jetës së tyre, duke rënë për të mos vdekur kurrë. Sot, kur bëhen çerek shekulli, kur ata më nuk janë mes nesh vetëm fizikisht, Gjakova i kujton me nder e krenari heronjtë e dëshmorët. Yll Morina, Elton Zherka, Përmet Vula, Shaban Gola, Bujar Syla, Armen Qymyri, Sadedin Shehu, Dashmir Krasniqi, Ilir Soba, Hamës Zymberi, Bashkemi Drize, Kushtrim Hoxha, Agim Haji Avdyli, Visar Juniku, Adonis Beci, Albesian Mataj, Valon Mala, Domenik Përgega, Visar Myftari, Buja Roka, Gjafer Thoqi, Gjafer Lipoveci, Kora Bingjia, Dugajem Vula, Genc Bytyqi, Taulant Nura, Sefedin Zërdza, Ahmet Gjikullin nga Peja që ra dëshmor në Gjakov, Tom Gjoka nga Deçani që gjithashtu ra dëshmor në Gjakov. Lavdi.